Njerë këqyri vete më sem keq, Keq, tani. Pastaj kështu më s'kom bo diçka. Unë po them që me hap çantën, që s'ki me gjithë bërllok që të. Po, sepse nuk i hu. Që, tash kam punën në për qytet, kam punët e mia mi kry. Edhe në momentin që e gjaj një dyve, edhe e shprazi. Faleminderit shumë për kohën. Vjen Edhe mirë. faleminderit që unë ndole, më respektove. Jo, se njerëz jemi, Edhe të uroj një ditë të mbarë, e Tamam, punë të puna. mirë, edhe po. Se jo që të punë e bëni, po mos mendoni se dikush të gazetara si punën më të zëshme keni jo. Faleminderit. Dikush Dikush e arta, dikush o Kanadin. Dikush ju respekton, dikush s'ju respekton, dikush ta shtyn këto mikrofonin, kështu që jep mesazhe, jep mesazhe për çka të keni temë gjatë ditës, pse jo? Ndoshta dikur vedisoheni. Faleminderit shumë për kohën. Hej, Shumë faleminderit faleminderit. Mos u Kaloni lodhni. ditë të mirë, të bukur, edhe kënaqu. Mos u lodhni asjo Faleminderit. me sportivitet. Po, me mëngjes shumë ku marrë vullnet mirë sot. Pak ushtrime, pak live. Bërllogin e gjunit. Gjuni në vend, po, kur t'i krym gjitha. Faleminderit shumë. Arta? Të falenderoj shumë për këtë lidhje direkte.